Unë mendoj sa tjetë si Gjuzi me shokë si Gjuzi në parlament në kur nuk ikim në Europë. Pa u zëvendësuar nga ne rinia dhe t'ju zëvendësojmë këtyre. Unë jam i gatshëm të jap dorëheqjen direkt për ty nëse më zëvendëson drejt për drejt. Drejt për drejt jo, se ndoshta edhe të vijoj të jap. Po po, do të thotë ka bëbë doja të kalon jashtë. Ty të kalon jashtë, të kalon jashtë, ta ulon kalon jashtë. Gon dukun e futit shtatin atje në vend që ishte Gjuzi që i dha fjalën po apo janë tavolin që ishte shtatin durrës. Ne nuk kemi zëvendësues, por ne kemi vendin tonë. Hajdeni, te Partia Konservatore më 2 vjet është keni kongres. Do ai diskutimi. Jo, unë konfident. Nëse vjen rinia që ju zëvendi këtyre atë ne kemi hapësirë që të shkojmë jo vetëm në Europë, por kudo. Por me deputetë si Gjuzi dhe shokët e tij që janë sot në parlament ne kurrë nuk do jemi në Europë. Për shembull tjetër kush mund të jetë? Morizi. Që të gjithë brezi këtyre dhe ata që janë sot në parlament është drejta një zonjë, që t'i hapim krahun. Është goditje e fortë, po. E falenderoj.